Mami. Пушкать марбук. Мишки, почему сугона? Мастера Тина. Я. Но ксеры. А какие проблемы? Покам. Kam është kuja dhe në punë? Nuk e di që më bërë. Po... A nuk more le e në punë? Jo, nuk më danë. U bë, veç mos harot lutëm, kur të theja tira në shtëpi, të regoj që e kam thirë, dhe thuaj që e pres në fakultet. Mirë, do t'i them. Ditën e mirë, Goni. Ajë, të... Mirë dita, Zonë. Mirë dita. A është bërë njësa i besim Gashit? Po, urrone. Valentina Gashi është vajza juaj? Po, flisni se me qmendet. Në falni, Zonë, po duhet ju të regojmë se si që duke të vajza jua jeshtë e kidnapuar. Nuk jemi të sigurt, por si pas dëshmitarve okular, këto janë të dhanasi. Non! Urba! Unë përshkojnë fakultet. Pa, në përshkojnë në punë? Jo, përshkojnë problem. E, nëse prej tina, që ka ti them? Tine që rash përësim, e din, këtu. Me fa. Falem dirit.
Udhroni, sa përbërën. A është në lidhje vajza juaj me të një tjetër? Po. Mos keni ndonjë problem me të ju ose vajza juaj? Jo, jo. Ne një jemi familjarisht. Zonë, nëse vajza juaj është kidnapuar për qëllimet liga, unë ju siguroj se ata njerës do të ngarkon me vepër penalit përcaktuar nga regulorët e unikut për Kosovën. Ata do të penohen nga 3 muaj dhe në 5 vjetë burg. A është djali informuar për kidnapin? Jo, nuk është informuar. Ju erdhët me treguat, më morët me veti, kështu që kam betë pa informuar. Mos rastësisht vajza juaj ka pasur ndonjë lidhje tjetër me dikë tjetër që ju nuk e keni ditur? Jo, jo. Asesi. A është kërcënuar dikush më herët? Jo, jo thash, jo. A ka përdorur narkotik? Jo, po ne çmendni me këto pyetje pa lidhje. Sa më vetëm mua, më mirë është të dini ta kërkoni vajzën se është gjatë. Zor, nëna vjen shumë kesh. Ne u kuptojmë brengën tuaj. Por ne duhet të kemi disa informata për tëtë, që të filloj me kërkim. Shima që mëni? Gujen Cecilia dhe përvimin. Si në Malta. Ski që kanë, që të shkonë të, ski që kanë. Kima që bënë? Mi hek krejt për i fakultetit. Kush mi hek? Kush mi hek? Një në ki. I kanë në rrënë fejl për. Të ne i kena fojët? Kush ne? Na studentët. Se i në bërë si belet. Po në qojnë ka po kanë qef. E për këta, zgatë zëtë kësi modi. Ardiana Gashin. Amir? Gati. Tante. Gati jam. E të funi pak më lartë. Shumë. Gati. Po shkon. Këto dit në Prishtin ka filluar regulimi komunikacionit. Ndërkaq, njësisë rajonale të trafikut i është thënë se komuna ka nevoj për donacione për të realizuar këtë projekt. Nga fillimi këti viti, njësia rajonale trafikut ka grumbulluar 100.000 marka gjermane nga dënimet e shqiptuara në komunikacion, për të cilave profesisht 20.000 nga dënimet e shqiptuara në trafik, ndërsa 80.000 marka nga dënimet gjyqësore, me të cilat ne do të ndihmojmë komunën për të realizuar këtë projekt në fjalë, ka deklaruar përgjegjësi për stacionin policor zotri Jones. A është në anatines? Që më kërka në anatines e se në policis? Nuk di a që këmë ta pysim, për përshëndes me pëpysim të zishtë. Mi di të azojmë? Mi di të jam Venera, kjo është besniku, jemi shok të tines. Falë një falë që po të një prezentacioj. A ka ndodhë diqka, mund të ju ndihmoj? Jo, nuk mund të një të më ndihmoj, as pa kur, as milicia nuk më ndihmoj. Falë, që fa ka ndodhë? Tinën e kanë kidnapuar. Tinën? Pagujmë shumë shtrejt. Na nuk pagujmë kurrë qi. Ne me fish na pagujmë për të pasante mi bo. Pedagogia arsimit e lartë është një shkencë mjaft e rëndësishme dhe që merret kryesisht me zhvillimin dhe riedukimin e të rinjve në Kosovë. Mirë djalosh, çka studion andragogia ose pedagogia adulte për të rritur si disiplinë e veçantë pedagogike? Andragogia merret me arsimimin dhe edukimin e të rriturve si nevojë arsimimi permanent ose si nevojë e rikualifikimit. Mirë djalosh, ko ke përgatitur mirë. Vjet. Orime. Faleminderit.
Hej, hej. Ha, shumë pune? Unë thash më herë për këtë fakultet. Një shala më rëndë shka. A di shimë, shimë të tunë. Hej, vini më njerëz, ku më duket në sheku nuk i ku bo. Ja, fali, ju rajta, ju ku bo në televizor. A këtë dalë për pashtore janë? Po, me punë. Me punë? Po. Vec me se më thërëni që s'kini ku më ullë me pika i kofë. A dërën. E gjo, ta shëshoj më dhe t'inën ullëm dikun rinat. A dërën, dalë. E ku morë dhe epshe. A dërën, a dërën. Nuk për presim t'inën, po duhet njëse me një. A dërën! Dikush e ka kidnapuar t'inën. Qka? T'inën e ka kidnapuar dikush. Njëse me. Ajde, bëjmë diçka. Shalas ma ke prisht edhe në paliti. A i të dhe patë burë së mërim! Ku shumë e ty? Pesë jashtë e mirë normalë. A i normalë po është njerë. Së arma të më dhe nësë majtë e menës që njerës të. Po njerës të mund me ka isha dhe ma njerës. Së sa njerës e kipër e tja? Këtë qëtë e kipër e tja? Që shumë e bërë? Ku shumë e kipër? U e një për me thonë. Vëqë më të zëmë lëpë një dretë që gjusë. Shë është harë mollu, be. Këta që është bombo. 5.000. Ska shansë, be. Po që e për veti i nga në shlipët, e e qarruas, për që është farmallë? 6200. Ska shansë, jo, jo, jo! 6500. Jo, be! Që, që në bre ti? A të vedi? A të vizu si? Jo, bo, 7000. Veç, vizme që më dhejnë brevishtë.
Hajde, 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 hajde. Urmo! Umoro. Nuk është urmore të ndonë në gjerat të tina në mestë ditës. Për këto gjera nuk duhet në fnesoni ne. Ne e përbëjmë qdo gjë që është e mundur. Ju përbëjmë qdo gjë që është e mundur. Dhe rrëndi duar kryç këtu me mua. Agron, duhet të atirë se vetëm për këtë rast në gjdo njësi i rajnë ale forca speciale për kërkim për në tonë në gjdo rast. Mirë, da ta kërë kërë vetë. Kërë rast tani është raportuar në polici, ju nuk gudzoni të ndërrimi në punët të policis. Gudzoni edhe mirë, bilë, unë një para dhe imbroj. Agron, ma mirë është që këto putja lëmë policis. Ja, një rrëtëm shumë në miratë, letë një ardë punët e mirë. Ja, pëndë të telefonu i mamit. Ajë në të gjejtë ku për razë, do të përgoj për mua. Ka me gjithë në najote pare të dibële, e fash në orë mësër palidhi. Ti e konja një javë, ty të tri ditë harrot kjo punë në dhinë ta. I lutë. Pa, pa. Tung? Tung? A pju kujtojnë? Jo? Jo, po vjen keq. Mirë, së prish pun. Unë jam një shok i Agronit. Po? Edhe isha... Qa mund t'ju ndimoj shokit? Ndo është ta mund të ndimoj. Ku është Agroni, e din? Agroni? Agroni kemi pa ma herët. Po ajta shka një problem. Një dhije? Problem? Ndukit se e kam parë t'inën. T'inën? Shumë mirë. Fol, ku? Unë në striptiz. Foj, qka, qka të rego? Skuzet i plac. Prej ku, kushtë të ndalon? Djalosh, nësa ta vinë, ti zëtjesh aty që të ndimosh. Do të sigurin nga dikush. Ne do të shkojmë në polici, ata do të sigurojnë. Unë të garantoj për këtë. Mirë, ku me gjithë Agroni? Ku është Agroni? Agroni është shtëpit vetë sigurisht. Shkojmë atje dhe flasim e te. Shkojmë? Janë i ma shpit. Mali mirë dhe nuk i ku marrë shtrej. Qërë, ku të shkanë të bosh? Ma? Jam policia në qoshe të ukryshë. Ashtë. U gafë, u gafë. Alo, nëne! Doj që shje. Që, jo s'kem kur gjotre. Kur gjo as i lajmë. Po, këtu jemi. Bashk jemi. Mirë jemi. U bo. Falënderit. Ajtun. Vera. Agron, duket se kemi rënë në gjurmë, por t'lutëm ti mos më nxej. E kemi sjell njerin që do t'na tregoj rrugën për te kriminalet. Ky është Artani. E njohur. Ka pikët i këtu. Duhet të shpëtojmë se kam pa tinën.
Tinën? Ka shtë të fjallë rrugës. Hajë, priti pak. Me ndoj që s'pari duhet shkojmë në polici. Nuk kem kohë të shkojmë në polici. Menet. Nuk kem kohë të rrubim me procedurat të kynë. Duhet shkojmë në polici, duhet asigurojmë Artanin. Shkojmë. E, jam shkojmë. Ok, mirë. Non, ne po shkojmë polici, ju lajmë në polici. Mirë, mirë, mirë. Pani, me duhet policia e tus. I lutëm shumë me duhet të mështë ndeshtë. Tjallosh, si duket unë dhe ti nuk po mirë mi vesh, ha? Unë jo këmë kuptuar fare qartë, mirë po ne duhet bisedojmë. Këtu është një dëshmitari cilë e ka pa në gjarin. Kë ka po atje në kitë në pusin, kë e desi kë e ka ndërguar. Po. Po mirë, urdhëro falë. Êshtë nëse më garantonin siguri për mua dhe familjen tim, nuk mund të të. Kemi biseduar. Ne ju garantojmë se nëse është e nevojshme, për ju do të kujdeset policia ditë dhe natë, për këtë t'jeni i sigur. Mirë atër. Ilias Mali është bos i restorantit Thank You. Në vërteta është striptiz bar. Ai po ashtu dhe miret me kontrabandimin e striptizereve. Ai ka edhe një lokal natër, shpi publike. Unë isha aty kur e morën Tinën dhe e dërguan në Bredhishtin, në një lokal natër. Aha. Me vetur. Mirë. Lajmëro dyshin. Një herë. Hajde. Hajde rë mos pet. Çao bona, fjalë krys po Musa. Prisni këtu, kjo është punë e policisë. Prisni gjyro, gjyro. Po shkojmë? Po shkojmë. Çdo gjë përfundoi ashtu siç duhet. Edhe kësaj radhe policia dëshmoi veten se është në gjendje ta luftojë çdo lloj kriminaliteti që rrezikon shoqërinë tonë dhe se duhet të ruhet rendi dhe qetësia. Për të vënë nishin, Venera Alezi.